Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues të Radio Televizionit Shqiptar, mirëmbrëma. Mirëserdhët në përditësimin e kushteve atmosferike. Anticikloni afrikan po tenton të rikthehet në gjersitë gjeografike të Mesvellit, duke sjell stabilitet të shkurtër të kushteve atmosferike në territorin e Shqipërisë. Pra në vendin ton për orë të mbrëmjes do të kemi kthjellime në zonën në perëndimore. Vranësira të pakta deri mesatare të përqendruar në verilindje dhe juglindje të vendit. Temperaturat në ekstremet e tyre regjistruan vlera në zonat malore 12-27 gradë, zona qendrore 14-32 gradë, në Bregdet 16-28 gradë Celsius. Kosova për ditën e shtunë moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira në shtim pasdite. Temperaturat do të jenë me rritje. Në mëngjes parashikohen 10-12 gradë, në orët e drekës 24-30 gradë Celsius. Për 24 orët e ardhshme në territorin e Shqipërisë moti do të jetë me kthjellime në pjesën e parë të ditës, por pasdite sërish vranësira do të vinë në shtim mesatare deri të dendura në zonën jugperëndimore. Era do të jetë me drejtimi jugperëndim 8-10 metër për sekond në brigjet e detit jon dhe dallëgzim të fortës 3-4 ball në det të hapur, por temperatura do të jenë me rritje të konsiderueshme. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë natën e mirë. Rajoni Nesër. Europa Nesër.